Mirë më ngjesi. Që vla, se di, a jam jarëm, a jam njanglësh. Bili shohë që jam tha, din ka përshkanë, dhe shpetal me jetë, pa. Që, zia zetë ku jam, që, mas hotelit, bagika, që bagika që dukun, ku pëshin, që, që dukun bagika, që dukun qendrë sportive, rekreative, mas nej, koncertet, që tu mashin, shkollave fillorëve, shkollave të mesme, për para që tu boshin ka 10.000 vet, kretë në zansa, të gjithë, kretë gjakova mishin, me pa koncerte, mas nej, shushnija kulturë artistike, hajda dushi, i mëriza, shodë galica, që tu jefrin koncerte, u këndashin, dhe frini jo, maj madhe, që tu ukon, u këndashin të këqyrë, mas nej, ansambli, shtetënori i Shqipnis, kër u konuar dhe në 72-shen, Fatime Sokoli, Fitnje të Regja, Brajnë të kishi, po, kretë që tu, kretë Gjakova, ju kënë ashtë që tu me këshyrë, u këndashim, mas nej, u kon e stadioni, basketbol, handball, futbol i vogël, që tu kanë lujtë, kretë lujtëtarët e Gjakovës, mas pekatit, mas mirë, që tu jenë promovu, si të vëgjel, adi, i nërë kanë lujtë që tu, tu nga tjeta, kanë lujtë që tu, në bagik lujshin, po, që tu jenë promovu, lujtëtarët mas mirë, që Cani, Rora, Lali, Aqifi, Baka, Buki, Rocani, Bulli, po, Maleci, Genci, Alia, kretë që tu, pi që tu i t'ju ndalë. Mas nej na, në korze, ishim në korze, të majtë, po, vishim, vrafë, rrët, që tu që, në pru, në kapë këzori, për nevoj, nga të ujt, nga mbi etapin, u knashim, a fet frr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 
la. Cu shukon ma grep. A de, tash për shemëll, që kesh nëj shoqa, nëj femen, viket mas kuaz rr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 
shdije, që të që mas me tefit ka pas lisa që tu, që ka pas lisa, po u kon ter, adi vishin me dhejës ka një vishin, po vishin së tu hishin me femna, not apove, spova, amnjeve, snjeva, hinken dhe kjo pun, mas të një kon edhe do spektatora ti vishin mas lisave këqyshin, po zbëshin zëllum ata. Ej, u kon së farmer, jemi knash, qetash, që shë bok i van, kret drit, që, që vla kretari shë ka bo, kret ljumin krena, e ka shtim kurit, pa di që shë kon mërë këtu, të knash ke syni mërë me pa, ka pas bolusha, ka pas therra, ka pas hintha, ka pas selgje, ma të që uj këtu, ka pas shpretat vjetar, fëshedera, a u batkjerat që gjushin, të knesh këtë syni, vëse me pa, u kon gjërbrim, bërkosat, fase, të knesh këtë syni, që, ta shqem ka ti vla, a jem në Dubaj, a jem në Stamol, unë jem vla në nostalgji për qytetin e vjetar, qatë qytete du, qatë oferra i du, na, Gjakovart, jemi specifik popull, jemi si rici, kemi që vla në therë, nuk përdojmë me në nesh, nuk përdojmë në kaufë, jemi mësu qashtu, kemi që fëna. Që është ka për thomë, ja kom mirë, ja kom keqë, që këj krytorë, e në zgatë, edhe një mandat, neve nuk ajtë njona, maru, se, pi malë sa dume të ashtione, e në malë të sulakve të të zakat, me dashë më shku, dëna me taksi më shku, se zdinë kom më shku, ja ka ndu fizinë e milë, Gjakova s'kretë, qërë që shë ka bu, ha,